Duam të shohim si një ngjarje banale, ngjarje e radhës kronikës, funksionoi metal detektori, funksionoi, vajti me armë, vajti pa armë. Kjo nuk është pjesa banale e historisë. Jo, do me thënë... Kjo ka të bëjmë me sigurimin e një institucioni dhe të njerëzve të cilët përfaqësojnë një institucion që është i pushtet në Shqipëri. Pa dyshim, kur them banale është, si themi, gjaknxetësia e momentit, apo këto sigurit që sigurisht duhet të funksiononin në një institucion normal të një nivelit të tillë. A është kjo një ngjarje shumë e rëndë? Po, patjetër, kalohet vija e kuqe. Domethënë kur ti shkon dhe e qëllon gjyqtari në sallën e gjyqit, domethënë ka rënë drejtësia në të gjithë kuptimin e saj. Domethënë është vetë gjyqësi në nivelin më absolut të mundshëm. A duam ta shohim më thellë pse jemi këtu dhe unë këtu dua të shoh dimensionin tjetër të ngjarjes. Kjo patjetër që është një ngjarje kronike. Kjo është një ngjarje politike, po ashtu. Një ngjarje që ka shumë përgjegjësi politike përveç se përgjegjësinë e një policie apo të një metal detektori nëse funksiononte apo jo. E para punës, ti e the në fillim të emisionit, fara e këtij konflikti, që e para nuk është e vetmja, kjo është një farë që ka mbirë gjithandej, domethënë nëpër Shqipëri, është një konflikt i hapur si rrallhell ka lulëzuar në çdo cep të Shqipërisë të vëzhgishtin, ti ke gjithmonë dy familje që janë në konflikt për pronën. Dhe gjithmonë njerëzit do jenë në konflikt për pronën apo për diçka tjetër, gjykata prandaj është që ti zgjidhi këto gjëra. Po a do dikush të bëhet vrasës edhe të marrë guximin dhe të shkojë të qëlloj një gjyqtar, nuk dua të amnistoj askënd, dua të kuptojmë pse ne mbrim deri në pikën më skandaloze dhe pastaj e trajtojmë si një ngjarje të ditës. Domethënë ideja është 30 vjet. Domethënë ai mund të kishte vrarë, ai vrau gjyqtarin sot, mund të kishte vrarë komshit, kishte vajtur me armë, mund të kishte vrarë, po. I ka plagosur, e tha Lusi, ju ka shkuar disa herë me armë, s'ka reaguar njeri. Mund kishte vrarë zyrtarët e ASHK-s, zyrtarët e Bashkisë së Shkodrës. Ku di unë, një gjyqtar tjetër, një administrator tjetër. Ai ka bërë këtë ngjarje sepse gjatë gjithë këtyre viteve, diku i ka dhënë të drejtë, po themi, pa të drejtë. Diku mund t'i ketë marrë dhe para. Diku ka luajtur me një ngjarje që duhet ndarë pastër, nëse i takon njërës palë apo i takon palës tjetër. Është i gjithë sistemi fajtor për ngjarje të tillë. Neve në këtë moment nuk mund të hymë tek kush e ka pasur të drejtën në këtë histori. Unë besoj, pa diskutim, po ne nuk mund ta trajtojmë këtë si një gjaknxetësi që ndodhi rastësisht. Kjo është një vrasje, domethënë kjo është një ngjarje paralajmëruar. Patjetër. Është një kontekst i gjerë, afatgjatë, nuk e shohim dot jashtë kontekstit. Me shumë faktorë që ka prodhuar, që e prodhon. 23 vjet që nuk ka marrë përgjigje kjo histori. Qoftë për njërën palë, qoftë për palën tjetër. Do të them vetëm dy fakte që tregojnë indiferencën. Shiko, politika është aty për të menduar çfarë do ndodhi nesër dhe për ta parandaluar. Sepse nëse ne do presim që të ndodhi edhe kjo, dhe pastaj të marrim masa për të ashpërsuar dënimin për armbajtje pa leje, ne nuk kemi bërë asnjë gjë. E para duhet ta kishim parashikuar. Pse? Sepse që njerëzit janë të pakënaqur me drejtësinë, këtë e ke të verifikuar minimalisht në për gjitha sondazhet që janë bërë nëpër televizion vitet e fundit. Besimi është shumë i lartë e SPAK-u dhe është pothuajse në nivele minimale tek pjesa tjetër e drejtësisë. Ne po bëjmë drejtësinë e zyrtarëve dhe kemi haruar drejtësinë e qytetarëve. Këtë nuk e dinte dikush, që kjo drejtësia e rrëmujshme e qytetarëve diku do plaste, në mos do vrisni gjyqtari që është kulmi i kulmeve, do vrisni njëri tjetrin siç e kanë vrarë. Ato statistikat që thot Arbri janë një tjetër fakt që dikush duhet ta kishte diskutuara, paramenduara, hedhur një ide si mos të arrijmë deri aty, në të kundërt për çfarë ne, domethënë, kemi sisteme, institucione, apo ku di unë qoftë edhe është gjithë kjo histori e krijuar ekspert që merren me këto çështje. Me reformën në drejtësi, ku her pas here ne kemi folur për dosjet që kanë mbetur stok. Vetëm ajo gjykatë ka 40.000 dosje në fund të 2024-s janë 40.000 dosje stok. Vetëm tek ajo gjykatë janë 40.000, nga 140.000 që janë janë 40.000 probabilitet, raste probabilisht për të vrarë njëri tjetrin o gjyqtarin o policin dikë, se diku do shpërthejnë. Po gjykon në vitin 2017. Domethënë janë 8 vite mbrapa.
Por ama gjithmonë dosjet vinë edhe shtojnë. 8 vjetë. Dhe është vetëm një gjykatë që ka shtim të beklogut, shtim të stokut. Të tjerët kanë filluar ta ulin nga pak kjo dhe nuk është faji i gjyqtarëve aty, ëh? Do të kuptohet. Në mënyrë punohet me 1/3 e gjyqtarëve të apelit. 74 e 24. Po problemi është ky është fenomen.